Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Skandal në serialin Një dashuri. Ja çfarë ndodh mes aktorëve. Skandali i fundit ka ndodhur në serialin Kizliçi Sherbeti me titullin në shqip Një dashuri, ku Doga ndëshkohet dhe Firaz tradhton sërish. Pas ndërhyrjes që i është bërë nga ana e regjisorës, skenari i serialit të njohur pësoi ndryshime, por duket se kjo ka sjellë edhe më shumë polemika. Fillimisht u raportua se historia e Dogës dhe Firazit do të korrigjohej për shkak të reagimeve të forta të publikut, por sipas zhvillimeve të fundit, ndjekësit janë të pakënaqur sepse ndryshimet prekën vetëm anën e Dogas, ndërsa Firaz vazhdon të tradhtojë me dikë tjetër. Ky vendim ka shkaktuar një stuhi reagimesh në rrjetet sociale, ku fansat theksojnë se problemi kryesor nuk ishte tradhtia e Dogas, por fakti që skenari trajtonte çiftet me standarde të dyfishta. E padrejtë dhe e pakuptim të shkruajnë ndjekësit, duke lënë të kuptohet se produksioni ka dashur të mbrojë imazhin e burrit, ndërkohë që gruaja është penalizuar.